Universitetet në Shqipëri nisën të hënë në vitin e ri akademik, ndërkohë që të gjitha fakultetet pothuajse pritën dyfishin e studentëve të vitit të kaluar. Për këtë vit akademik, janë planuar në vitin e parë mbi 52.000 të rinj dhe sipas drejtuesve të universiteteve, rritja e vazhdueshme e numrit të studentëve ka bërë të domosdoshme dhe shtimin e mjediseve të studimit. Kryebashkiaku i Tiranës, Lulzim Basha, i cili vizitoi Universitetin e Tiranës në ditën e parë të vitit akademik, premtoi se bashkia ka si prioritet të saj ndërtimin e kampuseve moderne, në të cilat, siç u shpreh ai, jo vetëm do të mësohet më mirë, por do të shijohet dhe jeta studentore si pjesë pandare e eksperiencës studentore. Kryebashkiaku Basha premtoi kartën e studentit që do të lehtësojë më shumë ata nga detyrimet ndaj bashkisë, si dhe në krijimin e një fondi prej rreth 1 milion euro për stazhin e studentëve, pasi ata të kenë përfunduar studimet. Se në buxhetin e vitit 2012, unë kam për qëllim të i paraqes Këshillit Bashkiak të Tiranës një buxhet për jo më pak se 1 milion eurosh për programin e stazheve për të gjithë studentët që studiojnë në Tiranë. Kjo shumë e cila jam i sigurt do të paktën dy fishohet, po ndoshta edhe tre fishohet nga kontributet e institucioneve tjera, private apo publike, do të përdoret ekskluzivisht për të hapur një vend praktike për çdo student që dëshiron atë. Në institucionet publike, siç është vetë Bashkia e Tiranës, apo institucionet qendrore të shtetit. Pas analizës mbi procesin e maturës së vitit të shkuar, ekspertët kanë konfirmuar se 10 degët më të preferuara nga studentët i përkasin Universitetit të Tiranës, ndërsa prurjet më të mëdha të maturantëve vijnë nga Tirana dhe rreth i Fierit. Ndër fakultetet e preferuara vijojnë të mbetën mjekësia, ekonomiku, drejtësia dhe degët e inxhinierisë pranë Universitetit Politeknik. Nga ana tjetër, me rritjen e numrit të studentëve nga viti në vit, kërkesa për mjedise dhe laborator shkencor po bëhet për ere më e ngutshme, sidomos në fakultetet shkencore, por dhe në fakultetet e shkencave sociale që ka nevoja të mëdha për salla leksionash.